I ftuari I ditës. Do të flasim për veset e këqija. Çfarë janë veset e këqija dhe si I shikon besimi ortodoks ato? Dhe natyrisht si ndikojnë ato në jetën tonë të përditshme? Për këtë temë kemi të ftuar në studio zotin Aleksandër Dimroçi, I cili është katekist pranë kishës ortodokse autoqefale të Shqipërisë. Zoti Aleksandër, përshëndetje dhe mirë se erdhe në studion tonë. Mirë se ju gjetëm. Në fakt është një temë shumë e rëndësishme, sepse veset e këqija janë ato prirje dhe sjellje ndoshta edhe të përditshme që ka njeriu për të bërë diçka dhe që janë në kundërshtim me moralin dhe etikën e krishterë. Në të vërtetë, si morali ashtu dhe etika e krishterë janë të themeluara në porositë e Ungjillit dhe të Zotit tonë Jezu Krisht. Është pikërisht zbatimi këtyre porosive që e bën njeriu me norma për vetveten e tij, e bën atë të vlefshëm për familjen e tij, për kishën dhe për komunitetin ku ai jeton. Për shoqërinë, po. Po. Kemi dëgjuar shembull të thonë, për shembull, sa njeriu I mirë ose çfarë burri ose çfarë grua me karakter. Veset janë rastet e përsëritura të shkeljes së këtyre normave. Apo, siç mund të shtjellojmë më tepër, porosive dhe urdhërimeve të Ungjillit. Dhe këto shkelje që na bëjnë të gabojmë quhen me të drejtë edhe mëkat. Pra, kur themi se mëkatojmë, do më thëmë, kuptojmë se kemi shkelur një nga porosit e Ungjillit dhe të Zotit tonë Jezu Krisht. Kemi devijuar nga ligji Perëndisë. Për shembull, kur njeriu gënjen, kur shpif, kur përgojon, ose kur vjedh, kur kryen imoralitet, kur thuen kuror, kur kurvëron, e të tjera, pra themi se këto janë mëkate, janë shkelje të porosive të Perëndisë. Themi se mëkatojmë nëse I kryejmë ato. Por ndodh që këto mëkatet mos bëhen vetëm një herë, por të përsëriten, madje edhe vazhdimisht. Dhe këtu dalim tek ato që themi veset, sepse përsëritja e tyre I konsiderojmë se kalon në një ves, ose kur një njeri dehet në mënyrë të përsëritur. Atëherë themi se I është kthyer në ves për shkak pra të veprimit të përsëritur të dejes. Ose kur dikush merret vazhdimisht me llafe, me përgojime, themi se ka për ves ose ka për zakon marrjen në përgojtë të tjerëve, etj. Etj. Sot në fakt ka një tendencë që shkeljet e porosive të Ungjillit të konsiderohen thjesht si gabime, por nuk janë thjesht gabime, janë mëkate. Dhe mëkati ka dhe pasojat e tij, ashtu siç na mëson edhe në librin e Zanafillës me dy njerëzit e parë. Kur mëkatojmë, largojmë hirin e Perëndisë dhe bekimet e tij nga jeta jonë. Dhe një mënyrë e tillë jetese, me përsëritje të vazhdueshme të rënieve në mëkat, na bën që t'i largohemi gjithnjë më shumë Perëndisë. Sepse një jetë me porositë e Perëndisë na sjell bekim në veten tonë. Bekim në familje, bekim në familje, në shoqëri, ndërsa një jetë me shkelje dhe rënie, pra me mëkate, sidomos kur ato janë të përsëritura, pra kanë në ves, kjo na bën që largohemi me dëshirën tonë Perëndisë. Dhe mund të themi me shumë bindje se pa Perëndin jeta bëhet e vështirë dhe shpeshherë edhe pa kuptim. Sepse të them dhe diçka tjetër. Nëse Perëndia e do njeriu, madje nga dashuria e krijoi njeriu, dikush tjetër është ai që e urren dhe lufton njeriu. E keqja. E lufton deri në vdekje. Dhe ky është Satanai ose siç e njohim ndryshe djalli. Ai e tundon njeriu për ditë që ta nxjerr nga udha e Ungjillit. Ta bëj shkelës të porosisë dhe kështu të mund ta largoj njeriu nga Perëndia, me qëllimin përfundimtar që ta çoj njeriu në humbje të përjetshme. Shumë e rëndësishme të jemi të krishterë jo vetëm nga origjina, apo thjesht se jemi pagëzuar të tillë si të krishterë ortodoks, por të jemi të krishterë që të zbatojmë ato që na thot Ungjilli, ato që na thot Zoti në Ungjill. Të kemi një sjellje sipas Ungjillit dhe të jemi ndjekës të gjurmëve të Zotit. Zoti na mëson jo vetëm me fjalët e tij, por edhe jetonte sipas atyre që thoshte. Zoti Dimroçi, në fakt do t'ju pyes edhe më pas, a ka shpëtim njeriu nga veset e këqija? Por duhet të diskutojmë me ju një çështje tjetër e cila është aktuale. Bigjozi, e cila ka zinot pra, të cilat po largohen nga zonat e banuara me vendim të qeverisë në zona rurale jo brenda qytetit. Dihet se bigjozi është kthyer në një gangren të familjeve shqiptare duke shkatëruar mjaft familje, mjaft martesa.
A është një lajmë i mirë kjo apo jo? Spostimi, le të themi, i qendrave të kazinove larg e zonave të banuara. Patjetër që është një lajmë i mirë, sepse në vetvete bigjozi është një aktivitet ose një mënyrë përfitimi të parave në mënyrë të pandershme. Qoftë aty që e afron si biznes, e afron si lojë, qoftë aty lojtarët që luan për të marrë para në mënyrë të pandershme, pra, si themi, pa punuar, pa djersën e ballit. Mbi të gjitha është një kurth diabolik, sepse siç dim, jo të gjithë ata që praktikojnë bigjozin fitojnë gjithmonë para. Atje dëgjojmë se shumica e tyre hyn në lojë duke lënë paratë e tyre dhe duke tentuar ta provojnë gjithnjë e më shumë, pra ajo që e kthejnë në vez këtë, humbasin gjithnjë e më shumë pastaj. Atje ky mashtrim për përfitim parash i mban ata me një shpresë të gënjeshtër se ndoshta një ditë do të fitojnë një shumë të madhe, do bëhen të pasur. Kështu ata arrin deri aty sa shesin gjithçka që kanë vetëm e vetëm si të vazhdojnë të marrin pjesë dhe të luajnë në ruletën ruse, për shembull, apo dhe në makinat e lojrave të fatit. Është një gangren kjo që po ndodh rëndomt në shoqërinë shqiptare në mënyrë të veçantë tek të rinjt. Prandaj edhe lajmi për shpërnguljen e këtyre qendrave fitimprurëse të bigjozit është një lajm i mirë i qeverisë shqiptare. Ju si katekist, si që theksova, bigjozi dhe lojrat e fatit janë kthyer edhe një nga arsyet, një nga shkaqet për prishjen e martesave, për rritjen e numrit të divorcave. Keni hasur në punën tuaj si katekist ndonjë besimtar ose ndonjë familje që ka pas probleme pikërisht nga bigjozi? U kujtojmë faktikisht disa raste, por dua të përmend një rast që kam parë vetëm me sytë e mi se si dikush që kishte luajtur gjithë natën në lojrat e fatit dhe në mëngjes, pasi nuk kishte më para të paguante, doli për jashtë dhe dha çeshat e makinës së tij. Edhe një rast tjetër, më kujtohet tani, e kam dëgjuar këtë në fakt para pak vitesh, ku një krye familjar luante vazhdimisht bigjoz dhe madje nuk çonte as rrogën e tij mujore në shtëpi. Pas disa muajve personat që i kishin marr lojën në bigjoz erdhën dhe i morën madje edhe shtëpinë që ai e kishte lënë peng. Ishte një krye familjar i ri, siç thash, me një familje të re, pak vite kishte bër dasmën, madje kishte edhe një fëmijë të mrekullueshëm, një foshnjë. Por brenda një çasti, jeta e familjes së tij u trondit dhe gruaja e tij me foshnjën në krah e gjeti veten jashtë në rrugë. Më pas mësova se çifti ishte ndarë në gjykat. Pra, i përmenda këto raste për treguar se bigjozi është një nga plagët e shumta të shoqërisë sonë shqiptare. Dhe duke kujtuar kështu se bigjozi është një ndër shkaqet e shtimit të divorceve, ku veç shpërbërjes së familjes, fëmijët e vegjël janë viktimat e pafajshme. E vërtet. Dhe jo më kohë të zgjata mbi efektet e marrjes me bigjoz për të treguar se sa e dobishme është edhe vendimi i qeverisë sonë për të mbyllur bizneset e makinave të lojrave të fatit dhe të bigjozit. Qeveria në vetvete, Nikolla, në programin e saj qeverisës ka dhe kujdesin social për shtetasit e saj. Duke qenë se ky aktivitet mashtrues, por dhe shkatrues ekonomik, social, familjar, po gllabëron shumë të rinj të papunë dhe jo vetëm ata, atëherë mendoj se është një taktikë e zgjuar, një veprim strategjik i qeverisë që sot të ndikojë ndjeshëm në uljen e problemeve të rënda sociale në shoqërinë tonë pikërisht me marrjen e këtij vendimi. Gjithashtu dua të përmend edhe një fakt se Kisha Ortodokse në shërbesat e saj të përditshme dhe sidomos në liturgjinë hyjnore ose meshën e shenjtë kujtohen me një varg lutje të veçantë që presidenti, qeveria dhe autoritetet shtetërore të marrin vendime të drejta për qytetarët në të mirën e komunitetit dhe të gjithë vendit tonë. Siç thuhet konkretisht lutja që e bën diakoni ose një nga klerikët, për presidentin e Republikës, qeverinë, ushtrinë dhe gjithë popullin, le t'i lutemi Zotit. Jo vetëm bigjozi, por edhe alkooli është një vesë i keq, shkatërrues dhe një plagë për shoqërinë shqiptare apo jo? Sigurisht, bëhet mishje përmendet sepse edhe alkooli kalon shpeshherë në vese tek njerëzit. Është një drogë e lëngshme, siç konsiderohet ndryshe alkooli dhe si e tillë ka dhe efekte të shumta negative. Problemi i pirjes së alkoolit, që shprehet në marrjen e përsëritur të tij, pra kalimit në varësi, konsiderohet nga shumë njerëz si një mjet për të lehtësuar ankthin, si një zgjidhje e problemeve të tyre emocionale të momentit. Por në thelb në varësitë alkolike, depresioni është shpesh prezant dhe duhet të vlerësohet me kujdes. Gjithashtu alkooli është shumë problem për vetvrasjen, për krimin brenda familjes,
për sjelljet agresive dhe sulme fizike dhe vjedhje nën veprimin e tij, nën veprimin e alkoolit. Edhe pse duket si një drogë e lehtë dhe nuk dënohesh për posedimin apo përpirjen e tij, përsëri kjo drogë ka shumë efekte. Nga alkoli për shkak ose nga dehja, vjen re shumë shenja fizike si lëshim emocional, vështirësi për të folur drejt dhe marrje mendsh, vështirësi në ekuilibër dhe ashtu si bixhozi dhe alkoolizmi që përsëritet vazhdimisht duke kaluar çdo mas kthehet në një vesë të keq, pra ajo që tham. Janë bërë studime në lidhje me atë se çfarë shtyn njerëzit abuzojnë me pijet alkolike. Disa e justifikojnë me heqjen e stresit, disa e quajnë si një mënyrë për të harruar hallet e përditshme, por jeta gjithmonë nuk është pa halle, sado e vështirë të jetë ajo, me zhgënjime, me mërzitje, me dhimbje, me vuajtje, me të papritura, ajo sërish duhet jetuar. Pra, duhet bërë përpjekje për kapërcimin e këtyre vështirësive, duhet luftuar në jetë. Dhe jo duke zgjidhur problemet përmes alkoolit. Më përmendet fjalën drogë. Dhe droga është një ves i keq, i cila fatkeqësisht po merr dhe jetë njerëzish. Është një përhapje më e madhe në Shqipëri vitet e fundit. Është një nga plagët më të rënda në shoqërinë e kohëve tona, si brenda dhe ashtu dhe jashtë vendit. Të rinj apo edhe më të rritur në moshë e përdorin atë. Ata duke ndeshur me vështirësitë të jetës dhe duke mos dashur t'i kapërcejnë ato në mënyrën e dur, pra si shtam, me përpjekje njerëzore, kërkojnë që të largohen nga këto probleme ose halle, që mund të themi, për të larguar mërzitjen, stresin, ankthin dhe i drejtojnë pikërisht këtyre lëndëve narkotike, hashashit, heroinës, kokainës e të tjera të tjera, të cilat në përmbajtjen e tyre dhe në përdorimin e tyre kanë element biologjik që relaksojnë përdoruesin, sjellin një atmosferë kënaqësie, harrese të problemeve për momentin. Pra kanë efekte pozitive, po të themi kështu, si në fojza. Por e gjitha kjo zgjat për një kohë të shkurtër. Sepse ai gëzim, ai largim nga stresi nuk zgjat më shumë për disa orë ose le të themi për 24 orë. Efekti i lëndës narkotike mbaron më pas dhe personi që e përdor atë mbetet po ai. Rikthehet pra në realitetin e tij të hidhur, të mëparshëm. Stresi rëndohet, ankthi e mbulon. Edhe pse kupton ose jo se efekti i drogës ishte i përkohshëm, ai kërkon sërish të qëndrojë në efektin e saj, sepse atje ndihet rehat. Shkon përsëri dhe blen sasi droge. E merr atë dhe përsëri kalon në gjendje relaksi apo harrese të halleve. Del përsëri nga efekti i drogës më pas. E kështu në mënyrë të përsëritur, që të mos zgjatemi, ai bën të njëjtën gjë. Kthehet në një vartës droge. Dhe gjithmonë vartësia ka tendencë për të rritur sasinë, sepse mendon se do ketë një kozgjatje më të madhe të efektit të drogës. Nga ana tjetër, mund të themi se trupi i njerëzit ka një mas të pranimit të sasisë së lëndëve narkotike, siç na thon edhe specialistët. Një mas që shpesh përdoruesit e drogës nuk e din sa duhet marrin. Dhe kjo bën që tek kalimi i kësaj mase tek përdoruesit ose overdoza, siç e njohim, të japi probleme akute në organizmin e njeriut, deri madje në humbjen e jetës. Pra, mund të nis përdorimi i drogës me një rast, ndoshta edhe si rast thjesht për ta provuar nga kureshtja, mbasi kalon në efektin e saj të rrem, kërkon ta përdorësh sërish, fillon dhe bësh vartës e saj dhe mbaron me overdoza që marrin jetën dhe që shkaktojnë një tragjedi të vërtetë. Duhampirja gjithashtu është një vesë shkatërruas. Është një vesë shkatërrues për shëndetin tonë apo jo? Pikërisht, mund të themi është një tjetër mashtrim, ndoshta pak më i lehtë, por gjithsesi është një mëkat. Konsiderohet një mëkat duhampirja dhe madje konsiderohet si temjan i djallit. Pra, është një tjetër lënd, të cilin njeriu e përdor kryesisht në një periudhë mërzitje, nga dëshmitë e atyre njerëzve që mund ta kenë nisur duhanin, mund të ketë shkak një mërzitje, një stres, një diçka. Dhe në vetvete vet duhani që përmban lëndën e nikotinës sjell një qetësim të si themi të sistemit nervor tek njeriu dhe kjo bën që një problem që mund të kesh apo një ankth, një stres mund ta kalosh në një mënyrë më të lehtë. Por në dukje. Në dukje, por gjithsesi Nikolla nuk është zgjidhje, sepse ashtu si droga, ashtu si alkooli është një mashtrim. Një mashtrim të cilin njeriu e paguan në mos në rinin e ti, më vonë e paguan edhe me jetën e ti. Shkurton ditën
e jetës së tij. Ajo që mund të themi për të gjitha rastet, qoftë për ata që pinë duhan, qoftë për këta njerëz që drejtojnë lëndëve narkotike apo dhe alkooli, siç përmendëm, është që zgjidhja e problemeve nuk vjen pikërisht prej këtyre. Dhe për më tepër për një të krishter, është e pafalshme përdorimi këtyre lëndëve, qoftë edhe duhani vet. Sepse nëse vërtet kemi një shqetësim, nëse vërtet kemi një ankth, kemi një stres apo kërkojmë ngushëllim, mund ta marrim këtë ngushëllim në mënyrë të qëndrueshme nëpërmjet lutjes, nëpërmjet lutjes që është një komunikim me Perëndin, i cili është ngushëllimtar i vërtet dhe i cili ka një ngushëllim të qëndrueshëm, ka një afrim zgjidhje të problemeve të halleve tona, bollçëneve të lutemi në kish, ti lutemi Zotit Jezu Krisht, ti lutemi nënës së tij, ti lutemi shenjtorëve dhe patjetër që do të marrim ndihmë dhe madje do kemi nevojë as për këto lëndë të tilla siç është, pra siç po flasim dhe më konkretisht për duhanin. Aleksandër, shumë njerëz nuk kontrollojnë dot dhe impulset e tyre, veten e tyre siç themi ne. Disa tradhetojnë, disa ushtrojnë dhunë. Si e komenton kisha këtë fenomen që po shemb, realisht po shemb familje shqiptare, cili është një problem në fakt global, jo vetëm këtu tek ne në Shqipëri? Në fillim të emisionit filluam të flasim dhe eram dakord të flasim për ato mëkate që njeriu kryen dhe që kur i ka të përsëritura kalojnë në vese. Dhe pikërisht këto vese sjellin këto gjëra që ju thatë. Njeriu me vese e ka të vështirë t'i lëj ato, t'i lëj vetë veset. Vetë njeriu nuk ka fuqi që të mposhtë njeriu e tij të brendshëm, mëkatar që e kreth në mëkat çdo ditë. Sepse natyra e mëkatit, Nikolla, është e tillë që e pushton krejt qenin e njeriut, i cili kryen këto mëkate. E pushton, si e pushton? E pushton me errësirën e mendjes, që ta shpjegojmë këtë. Ka shumë persona që nuk din për shkak se pirja e duhanit ose deja janë mëkate. Të tjerë nuk njohin se bixhozi, për të cilin folëm, është diçka që mund të quhet mëkat. Ose disa të tjerë nuk dinë se shkelja e kurorës është mëkat i rënd, e konsiderojnë si një mënyrë kënaqësie dhe argëtimi, pavarësisht se ndërgjegja i akuzon për mëkat. Pra, me pak fjalë, mëkati sjell errësimin e mendjes. Në të vërtetë, edhe djalli, që dikur ishte kryeëngjëlli i parë i Perëndisë dhe që njihej me emrin Eosfor, ëngjëlli i dritës, ra nga lakmia e tij, siç na thot edhe shkrimi i shenjtë, ra por si rufea nga froni i Perëndisë në humnerat e tokës. Nga ëngjëll drite u transformua në ëngjëll errësire. Thamë më parë se mëkati errëson mendjen, por gjithashtu errëson edhe zemrën e njerëzit. Si ta kuptojmë këtë? Do me thënë, e bën njeriu të pandjeshëm ndaj të keqes që ai shkakton nëpërmjet veprimeve të tij apo mëkateve që ai kryen. Kjo është edhe arsyeja për shembull e ushtrimit të dhunës kur burri rre gruan ose në rastet kur vëllezrit ushtrojnë dhunë ndaj njëri tjetrit. Ata i mbulon urrejtja që i paraprin dhunës, i mbulon mendjen dhe ua bën zemrën të parsyeshme, e bën të pandjeshme. Qëllojnë godasin sikur të mos ishte ai njeriu i familjes së tyre. Por efekti mëkatit prek të gjithë ekzistencën e njeriu. Njeriu që kryen mëkatin vazhdimisht dhe sidomos ato që nga kisha konsiderohen si mëkate të vdekshme, siç janë vjedhja, gënjeshtra, kurorshkelja, kurvëria, imoraliteti, homoseksualizmi, dehja, tallja, magjia, idhujtaria e të tjerë, të gjitha pra këto mëkate bën njeriu të errësuar në mendje, në zemër dhe në vullnet. Aleksandër, shumë njerëz të cilët janë mëkatar, pra kryejnë vese që ndikojnë negativisht në jetën e tyre, por dhe të familjes, duan të pastrojnë shpirtin e tyre dhe shpikërisht kisha dhe besimi i krishterë, që është një klinikë shpirtërore. Si mund të na ndihmojë ne që të largohemi larg këtyre veseve? Është vërtet ajo, megjithëse unë do të shtoja se kisha është spitali i shpirtit dhe i trupit të njeriu. Një njeri i tillë i ngjan një njeriu me kancer që i drejtohet spitalit me shpresën për të jetuar. Kështu është edhe kisha për mëkatarin që kërkon ndihmë për shërimin e natyrës së tij mëkatare. Sepse në spitalin e kishës është doktor vet Jezu Krishti, qengji i Perëndisë që u flijua për mëkatet tona. Dhe ai ka të drejtë të jap zgjidhjen e mëkateve që na e rëndojnë shpirtin, që na krrosin dhe na e bëjnë të vështirë jetën. Është shumë e rëndësishme kjo, Nikolla, që themi se vetëm Zoti jep zgjidhjen e mëkatit. Dua të ndalem këtu. Pse?
E përsëris këtë sepse shumë veta të ndodhur në një presion psikologjik, në stres apo në ankth, shkojnë kryesisht tek psikologu ose edhe tek neurologu. Mundet që ky ankth apo stres mund t'i vijë njeriu nga një veprim i padrejtë që ai ka kryer, pra nga një mëkat që ai ka kryer. Sado ai përpiqet me qetësues apo me këshilla të psikologut, sërish mbetet në ankthin e përditshëm, sepse mëkati që ka kryer nuk gjen shërim as tek psikologu dhe as tek doktori neurolog. Pavarësisht ata e bëjnë punën e tyre, por në vetvete asnjë nga ata nuk ka fuqi ta shërojë mëkatin tek njeriu. Sepse mëkati duhet të falet dhe këtë gjë e bën vetëm Perëndia. Falja e mëkatit ose zgjedhja nga barra e mëkateve e bën Zoti Jezu Krisht, ai i cili dha gjakun e tij të pamëkatshëm dhe të tërshenjtë në kryq, e dha këtë gjak si një pagesë, si shpengim për mëkatet e njerëzimit. E bën ai, pra Zoti, i cili fitoi mbi mëkatin dhe mbretërinë e tij dhe mbi vet vdekjen. Vetëm Zoti Jezu Krisht, i ngjallur dhe triumfues ndaj mëkatit, mund ta zgjidhë njeriu nga mëkati. Në Ungjill kemi gjithashtu disa raste kur njerëz të sëmurë vinin për të marrë shërim nga dora e Zotit Krisht. Dhe gjithmonë ai u thoshte: "Mëkatet e tua janë falur." Pra Zoti shëron shpirtin e njeriu me faljen që jep për mëkatet. Dhe më pas shërimi i shpirtit sillte edhe shërimin e menjëhershëm të trupit. Këtë mister të madh të shpëtimit, Zoti e kryen me kishën e tij ortodokse, e cila është apostolike dhe që është vazhduese e traditës apostolike. E kryen këtë vepër të shpëtimit nga mëkati nëpërmjet mistereve. Dhe ne, në kishën ortodokse, kemi misterin e pakëzimit, ku kandidati që do të pakëzohet ndërgjegjësohet më parë me mësimet e katekizmit, duke u përgatitur për jetën pas pakëzimit të shenjtë. Dhe në misterin e pakëzimit, njeriu i falen mëkatet që nga fillimi e deri në atë moment kur ai pakëzohet. Dhe gjithashtu i jepet mundësia nëpërmjet marrjes së shpirtit të shenjtë në misterin që vijon, pra në misterin e kryzmimit, që ai të mund të mbajë hirën e pakëzimit dhe të mos mëkatojë. Megjithatë, në natyrën e tij të dobët, njeriu mund të bjerë sërish në mëkat edhe mbas pakëzimit. Prandaj, në dhëmshurinë, në përdëllimin, si mund themi në ekonominë e tij, Zoti i ka dhënë kishës misterin e pendim rrëfimit, ku i penduar me zemër, them, vjen dhe rrëfen rënjet në mëkat. Ky është një mister që ashtu si pakëzimi janë të themeluara nga vetë Zoti Jezu Krisht, dhe më konkretisht, përpara se të largohej Zoti në qiell, ai në një nga shfaqjet që u bëri dishepujve të tij u tha atyre: "Kujt do t'ia falni mëkatet, do t'i jenë falur. Kujt do t'i jenë bani, do t'i jenë mbajtur." Do me thënë, fuqinë e misterit të faljes, Zoti Jezu Krisht e ndau me kishën e ti, pra me apostujt, me peshkopët dhe vjen derë më sot në ditët tona me klerikët e kishës son. Dhe mund të them, do shta edhe për ta mbyllur, që është një bekim që në vëndin ton, mbas më shumë se një çerek shekulli, kishat u rihapën, dhe ato funksionojnë jo thjesht si godina apo si fartore të shenjta, por edhe si institucione hyjnore. Pra, një nga përpjekjet e para të kryepeshkopit Zot Anastasit, që është arkitekti i ngjalljes së kishës ortodokse në Shqipëri, ishte pikërisht ajo që ai hapi seminarin teologjik dhe më pas akademinë teologjike, ku u përgatitën klerik vendas për të kryer misteret e shenjta shpëtuese të kishës son. Mistere, pra, siç tham, që bëjnë të mundur të zbres hiri Perëndis tek ata që i marrin me besim dhe përgatitje. Mistere që bashkojnë njeriu mëkatar të penduar me Perëndin dhe që të pajtuar me Perëndin bëjnë tempuj të shpirtit të shenjtë. Ndoshta kjo do të ishte edhe një thirrje nëse më lejohet, të mos hezitojmë të shkojmë në kishë, ata sa janë të rinj apo edhe të rritur, apo edhe të moshuar, të gjithë të rendim në kishë dhe të marrin përdëllimin dhe shpëtimin e Perëndis nëpërmjet misterit të pakëzimit, apo ata që janë për rrëfim pendimin, apo ata që janë përgatitur misterin e Eukaristisë hyjnore dhe mistereve të tjera të shenjta, të cilat në thelb na pajtojnë me Perëndin, na afrojnë me Perëndin dhe na përgatisin për jetën e amëshuar.
Aleksandër, të falenderoj shumë për të gjitha mesazhet që ndave me ne. Faleminderit dhe juve për iniciativën që merrni për të nxjerrë në pa problemet të shoqërisë shqiptare, problemet të komunitetit, duke i parë ato në një këndvështrim tjetër, në këndvështrimin ortodoks. Ndoqët të ftuarin e ditës.